e që normalizimi nuk do t'jeti mirë. Na e kemi kushtemi shtemi me fitorën e Pirës, edhe Pira ka fitu luftën, po ka mbetur i vetëm. Edhe na këtu si kryetor, njerëzit thonë se çfarë mund t'japim ne serbëve më shumë se mundsinë për të garuar dhe jo të presin të njëjtit kënd direktiva nga Beograd. Unë prapë po them jo pa të keqen e kuj, po çka po i ofrojmë shqiptarëve, çka po i ofrojmë komunitetit tjetër, çka po i ofrojmë qytetarit ordinar. Kuptoni se këtu këtë kazanin që zihem të gjithë bashku në katër komuna veriore nuk janë dukëzirë vetëm ser, po jemi dukëzirë të gjitha komunitetit. Kuptoni se këtu pe prizmës qytetarit them pe aty kondi edhe ta thjeshtojmë po edhe ta komplikojmë punën. Nëse shikohet pe prizmës qytetarit, atëherë shpresoj që çdo gjë do të jetë e mundshme. Nëse shikohet ka prizma etnike, nëse shikohet ka prizma e pështjellimeve për një parë targa, ne jemi të vetëdijshëm që me proceset e ndryshme këto targa duhet të ndrohen, mos kurrë tjetër targat e Republikës së Kosovës duhet ta kenë aty yllin e Evropës nesër kur shkojmë. Na po duhet me ndrur dokumentacionet tona për me mujt me plistu standardet e tyre. Mirë po, akoma shpresoj që me përmenën e normalizimit do të kryen shumë procese. Unë e këtu them, jo me meritën e policëve, jo me meritën e listës serbe, është mbajtur qetësia në katër komunët veriore. Po është mbajtur thjesht me vedijen qytetare. Qytetarët janë lodhur në këtë 5 kilometrë katror janë duke ikur. Të gjitha komunitetet, problemet e njëjta, besoni që të gjitha komunitetet e kanë që ky qytet ngadalë është do t'ju mbetet vetëm betoni ose do t'ju mbetet një grup njerëzve të cilët do të mbesin këtu, se është nuk ka perspektivë. Perspektiva, po ne kemi zonë sadik, kemi parë që ka pasur presion, sidomos nga lista serbe, me direktiva nga Beogradi se si do duhet të vepronin serbët lokale. Presni që të ketë një presion të tillë edhe tutje? Jo, ne thash kushtimisht çfarë do të ndodhë në këto procese, lista serbe definitivisht nuk e ka forcën që ka pas. Po flasim edhe kreun e listës serbe, departamenti amerikan veç i ka pozicionu. Është duke folur për një kohë për të madhe dhe për krim edhe për gjërat organizuar. Po sa të bjerë ligji sjellën. Edhe shpesh e kumë përmend, po mendoj në tension edhe sot ndjej nevojë të po mendoj të përsëritim, kriminalët kanë vendin në burg, hajnat e kanë vendin në burg, njerëz normal duhet të jetojnë normalisht. E këtë në ky normalitet jo, në veçantë në veri, sepse ne kemi pas ulme ndaj policisë, ndaj patrullave policore, kemi pas bllokim të rrugëve, që nëse ti në vushtrim pezëm e bllokon rrugën njësia speciale intervenon, është e pamundshme. Dhe kjo është këtë tjetër temë, politikën vetë. Edhe me ku sot na flasim, me i përcil lajme në Francë është duke shkuar në zjarr për pensione, po rrethana të tjera, dhe unë shpresoj që do të ketë, është edhe normale edhe tepër e durueshme edhe e admirueshme gjitha komuniteteve. Unë shpresoj që nesër shumë shpejt do të ketë protesta që duhet të jenë normale, po protesta që do të bëhen për ambient, protesta gjatë të 5 shtëpi akoma janë të pazjera në komunën veriore. Ekziston shkolla kontener në shekullin 21. Këto duhet, këto janë problemet reale këti. Nuk janë problemet, pikën e fundit bënë të bindun, që nuk janë problemet dhe zgjidhjet. Qëfar do zgjidhjet që të bënë? Kanë ndikuar edhe udhëheqja komunale, sepse nuk i ka trajtuar me njërë barabartë komunitetet. Udhëheqjen komunale edhe udhëheqjen e listës sërbe i këni posë në Prishtinë, mos tëmë 95% i kini postë në parlament. Edhe për blokimin e rrugve, edhe për kontrabond, edhe për këto, gjitha ta zyrtarë kanë qenë Prishtinë. Nuk e di, edhe para dy ditë e përmenëm në disa media, dhe bon, deri tashti, institucionet tona nuk kanë doshtë mu fokusu në veri. Kontrabonda që është bëhë këtu, shumica e pjesëtarëve, mos tëmë 8 prej 10-ve, kanë qenë të komunitetit shqiptarë që nuk banojnë në Mitrovicë, po banojnë në Vushtre, Prishtinë, Beçanë, Pej, që merën me kontrabonda. Ta shte, do më thonë, kjo gjë... Me nëni që